De bati zhvilluar ditët e fundit dhe protestat e nxënësve maturant për sistemin e pranimit në universitete, ka marrë vëmendjen e kryeministit Rama dhe gjatë fjalimit të tij në takimin përmbylljes së fushatës elektorale të Aleancës së Majtë në Dibër. Shefi i qeverisë solli rastin e një vajze nga Dibra, e cila është një nga 55 maturantët më të mira që i ka fituar të gjitha degët ku ka konkurruar, por duhet të zgjedhë vetëm një, ndërsa 7 degët e tjera do të jenë të lira, duke i siguruar maturantëve të tjerë mundësinë e vazhdimit të shkollimit të tyre në universitet. Me që erdhëm të arsimi, dua të falenderoj këtu një vajzë që zgjodha ndër 55 fitus të raundit parë të hyrjes në universitet, të cilët janë të gjithë nga Dibra. Ajo është Jonida Spahiu. Ka fituar në 8 deg, dhe vetëm nga Dibra janë 16 vajza dhe djem që janë fitus tani në fakultetin juridik. Peste 5 në raundin e parë, sepse ata ishin të më të mirët e Shqipërisë. Janë 407 që kanë aplikuar. Tani Jonida ka fituar 8 deg. Do shkoj vetëm të njëra. 7 degët e tjera, ajo do t'i liroj vëndin atyre që vinë më pas. Dhe nga ata 407 maturant që duan të hynë në universitet, pjesa dërmuse do t'jenë në universitet. Ne vum mesatarët, sepse Partia Demokratike kriterin e kishte sa më shumë ngelsa me diplom, aq më shumë vota për PD-n. Sa më shumë vajza dhe djem bashkë me prindet e tyre të shpërblyer me drejt për mundin, sakrificat, investimin e tyre, aq më shumë nesër vajza dhe djem që da kuptojnë se rruga drejt universitetit nuk kalon nga pika e basteve, po kalon nga biblioteka. Kreu i qeverisë tha se sa më shumë mbështetje u jepet nxënësve më të mirë, aq më e mirë do të jetë Shqipëria nesër.